Melissit. Melissit, the mare from Fell. Mare from Fell, me bark. Bei një moment. Dhe liro e frymën krejt. Dhe ndjej një val relaksimi në gjithë trupin tënd. Ndjej një val si të relakson trupin, ndjej muskuj si liron, lëshon, dhe nerva shkrien krejt. Merë pra frymë thell, merë frymë thell me bark. Mbaj një moment dhe liro e frymën krejt. Ndjej një val relaksimi në gjithë trupin tënd. Ndjej trupin si lirohet, lëshohet. Dhe nerva shkrien krejt. Ndjej trupin tënd. Teksa futem i thell e më thell. Merë pra frym thell. Merë frym thell me bark. Mbaj një moment dhe liro e frymën krejt. Ndjej një val relaksimi në gjithë trupin tënd. Ndjej trupin si lirohet, lëshohet, çlirohet plotësisht. Ndjej. Ndjej trupin tënd. Dhe nga dal, vendosë një moment vëmendje në zemër. Dhe vazhdo të marrësh frymë normalisht, brenda dhe jashtë. Mbaje vëmendjen në zemrën tënde. Ndjeje zemrën. Qëndro me ta. Ndjej fuqinë e saj, ndjej forcën e saj. Ndjej zemrën tënde. Ndjej dashurinë që ka zemra për ty. Është një dashuri e madhe. Është dashuria e zemrës. Kjo qëndër e shenjt e krijimit, qëndra nga nisë e gjithë jeta. Ndjeje zemrën tënde. Bekoje zemrën me dashuri. Dhe ndjeje dashurinë e saj si përhapet në gjithë trupin tënd. Është dashuria e zemrës, një dashuri e madhe, ndjeje pasionin për jetën, ndjeje falënderimin që ka zemra për jetën. Për gjithë jetën, ndjeje, dhe ndjeje dashurinë si përhapet në trupin tëndë, val, dashuri. Në trupin tëndë, ndjej. Dhe lundro në këto val. Lësho në këto val dëshurie. Që rjevin brënda trupit tëndë dhe rreth e rrotull trupit tëndë. Futu thell dhe më thell. Lësho. Imagino si një pik uj që shkri dhe derdhet në oqean.
lëshoj dhe shkriju me dashurin. Shkriju me oqeanin e dashuris. Ndjeje thell në shpirt. Ndjeje thell në çdo qelizë tënde. Dhe lëshoj. Futu thell e më thell. Dhe lundro në hapësirë. Ndjeje hapësirë brënda tej dhe rreth e rrotull tej. Futu thell e më thell. Ndjeje. Lësho dhe shkri trupin tënd. Ndjeje si shkrije shkrej në hapësirë. Ndjeje si shkrish me valët. Ndjeje valë dashurie në oqeanin e pafundësisë, në oqeanin e mëshirës, të dashurisë. Ndjeje valë harmonie, gëzimi, lumturie, ndjeje energjinë si rritë dhe rritë gjithmonë e më shumë. Shkriu krejt në këto qarë. Ndjeje energjinë si shtohet dhe shtohet. Bëhu një me të. Bëhu gjithçka. Ti je gjithçka. Je gjithë krijimi. Shkriu krejt me gjithçka. Je gjithë krijimi. Lësho plotësisht. Ti je gjithçka. Ndjeje harmoni. Ndjeje falënderimin. Ndjeje falënderimin e thellë. Falënderimin e thellë për jetën. Ndjeje këtë energji të madhe. Ndjeje këtë energji të madhe. Ndjeje frekuencën e falënderimit. Faleminderit për gjithë krijimin. Sa krijim i mrekullues. Diçka e mrekullueshme po më ndodh tani, pikërisht tani. Faleminderit. Ndjeje frekuencën e falënderimit. Gjeje në hapësirë. Gjeje frekuencë. Gjeje. Dhe tërhiqe me zemër. Merë frekuencën e falënderimit. Sille në trupin tëndë. Sille frekuencën e falenderimit në trupin tëndë. Ndjeje si afrohet një val falenderimi për të jetë. Dhe sille këtë val në trupin tëndë. Ndjeje këtë val falenderimi si rrjedh në trupin tëndë. Lësho plotësisht, shijoj pasionin për jetën, ndjeje falënderimin, ndjeje frekuencën që erdhi, në trupin të ndjeje energjinë. Dhe tani, tek se shijon falënderimin, lumturinë, paqen që sjell në trupin tënd, në çdo qelizë, teksa ndjen. Do e dërgojmë në çdo qendër. Do e dërgojmë këtë valë, këtë frekuencë falënderimi.
në çdo qendër të trupit ta. Tani, në fillim, le ta dërgojmë te qendra e parë. Dërgoje këtë val falënderimi te qendra e parë. Ndjeje qendrën e parë. Mbaje vëmendjen aty. Qendra e parë ndodhet në pelvis, në organet e riprodhimit. Ndihni energjinë e qendrës së parë. Ndihni hapësirën në qendrën e parë. Mbaje vëmendjen aty. Dhe thuaj, të pranoj me dashuri. Ndjeje qendrën e parë. Ndjeje energjinë e saj. Dhe dërgoje valën e falënderimit në qendrën e parë. Ndjeje energjinë e falënderimit në qendrën e parë. Shfrekuencë. Ndjeje energjinë si rrit dhe rrit. Një. Dhe thuaj, faleminderit. Faleminderit për gjithçka që kam në jetën tim. Faleminderit për shtëpinë, për krevatin ku fle. Faleminderit për ushqimin që ha. Faleminderit. Unë kam çdo gjë që më nevojitet. Faleminderit për trupin tim. Faleminderit për bullokun në jetën tim. Për sigurin që kam, ndihemi sigur dhe imbrojtur. Faleminderit. Faleminderit. Wow, ndjeje plotësisht. I sigur dhe imbrojtur. Ke çdo gjë që të nevojitet në këtë jetë. Ndjej në qendrën e parë. Ndjej falënderimin. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Falënderimi. Të bëri të hapur, të marrësh, të pranosh. Të pranosh dhuratat e jetës. Prano me dashuri. Tani, nga dal. E dërgojmë vëmendjen tonë te qendra e dytë. Ndjeje qendrën e dytë. Poshtë kërthizës, krejt barku, pjesa e fundit të shpinës. Ndjeje energjinë në qendrën e dytë. Ndjeje hapësirën në qendrën e dytë. Qëndro me të. Mbaje vëmendjen në qendrën e dytë. Ndjeje.
ndjej energjinë e saj. Dhe ndjej këtë val, të val energji që rjedh në qendrën e dytë, ngjitet lart nga qendra e parë, ngjitet lart dhe gjallëron qendrën e dytë. Prano me dashuri. Mbaje fokusin në qendrën e dytë dhe prano me dashuri. Ndi dhe dërgoje tani këtë val falënderimi, këtë frekuencë falënderimi, dërgoje te qendra e dytë. Ndjeje si ajo rrjedh nga qendra e parë dhe ngjitet lart në qendrën e dytë. Frekuenca e falënderimit e mbush plot qendrën e dytë. Ndjeje falënderim në qendrën e dytë. Dhe kujtoj një moment ushqimet që ha, sa shumë i shijon. Ndjej falënderimin. Faleminderit për aftësinë që kam ta shijoj ushqimin. Ndjeje kënaqësinë. Kujtoj një moment kënaqësinë që të japin marrëdhëniet. Ndjeje dhe falendero. Faleminderit. Faleminderit për aftësinë që ka të shijoj ushqimet, veten, trupin, marrëdhëniet, jetën time. Faleminderit që jam i hapur ndaj jetës. Faleminderit tani sill në mendje. Sill në mendje familjen tënde. Familja, shoqërinë, kolegët. Dhe falendero. Falendero. Si ka mundësi sa mirë shkoj me ta. Faleminderit. Wow. Falendero për marrëdhënien që ke me familjen, me shoqërinë, kolegët. Gjithçka rdhurat, rdhurat në jetën tënde, rdhurat për qendrën e dytë. Që ti shiosh, thell, ta shiosh këtë jetë. Ndjej. Ndjej shijen e jetës në qendrën e dytë. Dhe liro, ndjej një çlirim, një relax, ndjej një pranim, ndjej e këtë val falënderimi në qendrën e dytë, dhe prano me dashuri. Prano me dashuri.
Tani, ndjeje valën e falënderimit, si ngjitet lart, ngjitet lart në qendrën e tretë. Mbaje fokusin. Ngadal, ngadal, dërgoje fokusin në qendrën e tretë. Ndjeje qendrën e tretë. Ndjeje hapësirën në qendrën e tretë. Është qendra e fuqisë. Ndjeje energjinë e saj. Ndjeje energjinë në qendrën e tretë. Dhe ndjeje valën e falënderimit. Në qendrën e tretë. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Dhe thuaj, wow, sa mirë, si ka mundësi, që unë mundëm të vendosë që limë, ka shkollaj dhe t'i shkoj deri në fund, me fuqi dhe besim në intuitën timë. Faleminderit për këtë aftësi, faleminderit për fuqin timë, faleminderit për vetë besim. Si ka mundësi që vetë besimi im u shtoa kaq shpejt. Unë mundem t'i marrë vendimet vetë me siguri. E ka marrë timonin e jetës tim. Wow, faleminderit. Faleminderit. Ndjeje frekuencën e falënderimit. Në qendrën e tretë. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjeje. Ndjeje fuqin brenda teje si shtohet dhe shtohet. Të falenderosh. Do të thot se tash me ke. Është në trupin të. Është në çdo qelizë tënde. Është informacion në ADN-n tënde. Ndjeje ADN-n në çdo qelizë të trupit tënd. Si aktivizohet. Aktivizohet nga kjo frekuencë e re që solle në trupin tënd. Gjithçka është brënda tej. Ndjeje si zgjohet me falënderim. Ndjeje fuqin brënda tej. Si shtohet dhe shtohet në qendrën e tretë. Dhe prano me dashuri. Tani, ndi këtë valë falënderimi, si rje dhe ngjitet lartë nga qendra e tretë, ngjitet lartë dhe shkon në zemër, dhe mbush zemrën tënde plot. Mbaje vëmendje në zemër. Ndjeje zemrën tënde. Ndjeje fuqin në zemrën tënde. Erdhëm në qendrën e katërt. Në krahror. Ndjeje. Ndjeje në zemrën, në mushkëri. Ndjeje hapësirën në qendrën e katërt. Dhe ndjej energjinë e saj. Ndjej energjinë
në qëndrën e katërt. Dhe ndjeje frekuencën e falenderimit. Ndjeje frekuencën e falenderimit, si rjedh në qëndrën e katërt. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjeje një eneri të re brënda tej. Ndjeje si shtohet dhe shtohet. Një energji e re. Ndjeje falenderim. Faleminderit për zemrën tim, për trupin tim. Faleminderit. Faleminderit për dashurin tim. O Zot, faleminderit që më ke dhënë mundësi të dashuroj, që më ke dhënë mundësi të dua. Faleminderit, o Zot, që më ke dhënë mundësi të falenderoj. Se në qofë se jam falenderues, për vetë falenderim, kjo dhurata më e madhe. Faleminderit për dashurinë, për mirënjohjen. Faleminderit për lumturinë, për gëzimin. Faleminderit për këto ndjenja që kanë ndjerë zemra ime. Faleminderit për dashurinë që kam dhënë. Kujtoj një moment, një person që të do shumë dhe të ka dhënë shumë dashuri. Dhe falendero për dashurinë që ke marrë. Dhe ndjeje zemrën si mbushet plot. Faleminderit. Për gjithçka që ka marrë në këtë jetë. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ni. Bukurinë e gjithë jetës brënda në zemrën tënde. Lejoje zemrën të mbushet me falenderim. Dhe lejoje trupin tënde, shpirtin tënde. Lejoje të fuqizohet dhe të ngrihet lart nga kjo ndjenjë. Faleminderit. Faleminderit për dhuratat në jetën tim. Për gjithçka që kam dhënë dhe kam marrë. Prano me dashuri. Ndjeje në zemër. Dhe ndjej tani një val, ndjej e këtë val, falenderim, që rjedh nga zemra, dhe ngjitet lart, ngjitet lart, nga dal, në fytin tënd, në qëndrën e pest, ndjej e qëndrën e pest, mbaje vëmendjen tek fyti. Qëndro aty. Ndjeje. Ndjeje në fytin tënd. Ndjeje.
ndjeje energjinë në qendrën e pestë. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjeje. Dhe ndjeje valën e falënderimit që mbush qendrën e pestë. Ndjeje falënderimin. Faleminderit. Faleminderit që mund të shprehem lirshëm. Faleminderit që mund të shpreh veten time. Faleminderit që mund të flas më në fund të vërtetën time me vetbesim. Faleminderit. Dhe ndjeje gëzimin brenda teje. Thua, wow, si ka mundësi që fjala ime është kaq e fuqishme. Ndjeje, ja dole, të falenderosh, do të thotë, se tash mja ke arritur. Dhe le ta shpreh zemra jote, krimtarinë e saj, me fjalën tënde. Faleminderit, faleminderit. Që ka mundësi të shpreh lirshëm, qartë. Faleminderit për këtë fuqi të re që fitoi fjala ime. Ndjeje dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Një energji e re është në fytin tënd. Tani ndjeje këtë val, ndjeje këtë val falënderimi që ngadal, ngadal, ngjitet lart në qëndrën e gjashtë, në qëndrën finale, është diku mbrapa qellëzës, në mendjen tonë, në sistemin nervor. Ndjeje hapësirën, në qëndrën e gjashtë, ndjeje, ndjeje energjinë e saj. Dërgoje vëmendjen aty. Dhe ngadal, ngadal. Ndjeje këtë val falënderimi që rrjedh, rrjedh nga qendra e pestë dhe ngjitet lart në qendrën e gjashtë, në qendrën pinal. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjeje energjin në qendrën e gjashtë. Është qendra e intuitës, imagjinatës. Wow. Faleminderit. Faleminderit. Si ka mundësi? Intuita ime u zhvillua kaq shpejt. Imaginata ime është kaq e fuqishme. Wow, faleminderit. Si ka mundësi, tani mundem t'i shoh gjërat qartë dhe kuptoj thellë. Mundem t'i vizualizoj qëllime dhe dëshirat e mia. Faleminderit. Faleminderit. Wow. Faleminderit. Diçka e mrekullueshme po më ndodh tani, pikërisht tani. Imaginata im është kaq e bukur. Faleminderit.
pranove me dashuri. Ndjeje fuqinë e madhe të falënderimit. Dhe pranove me dashuri. Pranoje dhuratat e jetës. Ti je i lidhur me gjithë jetën. Lëshoje trupin tënd në një mendje më të madhe. Ngriu lart në një energji më të lartë. Është një energjere brenda tej. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjeje. Wow. Ndjeje. Është një parajs brenda teje. Kujtohu. Faleminderit. Ndjeje një varë. Falenderimi, ndjeje këtë val, falenderimi që rjedh nga qendra e gjashtë dhe ngjitet lart, lart në qendrën e shtatë. Në mesin e kokës, pranë majës së kokës. Ndjeje qëndrën e shtatë, në mëndjen tënë. Mbaje vëmëndjen aty. Ngrije energjin lartë, ndjeje energjin e qëndrës e shtatë. Dhe dërgoj këtë valë, falenderimi, ngrije lartë, nga qëndra e gjashtë, dërgoje lartë, te qëndra e shtatë, te qëndra pituitarë, në mëndjen tonë, në mesin e kokës. Ndjeje. Dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Wow. Më në fund. Wow. Mundem t'i shoh të gjitha bukuritë e kësaj jetë. Mundem t'a shoh dhuratën e madhe që më është dhënë. Është një parajs, brënda meje dhe rreth e rrotull meje. Wow, faleminderit. Si ka mundësi, që unë më në fund, mundëm të shoh. Bukurin, në jetën tim, dhuratat e pa fund, me mundësit, ka mundësi pa fund. Mundem të lidhem me veten time të vërtet. Unë jam i lirë. Unë jam i lirë. Faleminderit. Faleminderit. Ndjeje frekuencën e falenderimit. Ndjeje në qendrën e shtatë. Wow. Po ndjej paqë. Kënaqësi. Lumëturi të thellë. Diçka e mrekullueshme. Po më ndodh tani. Pikërisht tani. Wow, faleminderit. Është një parajs brenda meje. Ndjej. Mundem të shoh. Mundem të ndjej, mundem të përjetoj. Faleminderit. Faleminderit.
për gjithë jetën. Jeta, dhurata më e bukur. Kjo jetë, kjo zemër, kjo shpirt, dhurata më e bukur. Unë mundem të shijoj. Wow, faleminderit. Dhe ndjej paqë, harmoninë në gjithë trupin tënd. Dhe tani shtrije trupin tënd, shtriju krejt, shtrije trupin tënd. Dhe relakso. Ndjeje peshën e trupit me tokën. Relaksoj muskujt, liroj kyçet. Dhe falendero trupin tënd. Falendero e zemrën për mundin që bëre sot. Dhe ndjej falenderimin si val që rjedhi në trupin tënd. Ja dole. Ja dole plotësisht. Bekoje zemrën tënde. Le të hapet në këtë botë. Dhe le të ndjej pasionin për jetën. Bekoje trupin tënde. Le të jetoj i gjallë, i fuqishëm, i shëruar. Ndije. Dhe bekoje shpirtin tënd. Le të jetoj i lirë në këtë tokë. Dhe bekoje veten tënd me falenderim për gjithçka që ke bërë dhe po bën, dhe gjithçka që do bësh, sepse ti je drita e kësaj bote. Ti je dhurata më e çmuar. Dhe ti në këtë moment je i plot në trupin tëndë, në zemrën tëndë, dhe në shpirtin tëndë. Tani nga dalë, kur të ndihesh gati, mund të hapësh sytë në një botë të re, si njëri, i ri.